Kjo shtëpia e agjërshvishtës që u restaurua në të torë të vitit 2020. Prej asaj dite, shtëpia kolosit të letrave Shqipe, për çështje administrimi, vijon që të jetë e kyçur. Të shumtë janë personat e cilet kanë shfaqur interesa vizitojnë këtë monument kulture, por janë kthyer mbrapsht pasi ja kanë gjetur derën të mbyllur, gjë e cila për studiuesin Pran Okulli nuk është as pak normale. Kjo shtëpi duhet të kthehet në vend peligrinazhi kulturor, duke ndjekur itinerarin fishtian, sikur e kishte premtuar Ministria Kulturës. Ky monument kulture u restaurua fal donacioneve, pasi ishte degraduar dhe rrezikonte ekzistencën e saj.